Për skuadrën e Dinamos. Vjen Hakimi, është i ulët, të qënë kalon të pasurën dhe shumë let kalon e përsi Bekim Kuli. Qënë ka shënuar Bekim Kuli. Një tjetër, kësh goli, qënë se si kalon. Rekom dhe lojtarëve të Tarutës dhe më pas Kuli gjendet në momentin e duhur, në pozicionin e duhur për të dërguar topin e rjet. Mjaftojnë 9 minuta loj për skuadrën e Dinamos. Konfirmon momentin e mirë skuadra blu. Ka rëvën top në loj. Dushku kontrolon, ka presion e Bakaj që ka rekuperuar topin mirë, mirë në list Bakaj. Tenton më pas Hakimi për Sozën dhe 2-0. Fantastik goli. Por, akoma më fantastik është Elis Bakaj, 2-0, Rafael Sosa, 24 minuta lojë. Ky është momenti final, por topi i vjedhur nga Bakaj ndaj Dushkut, ka qenë ai që ka vendosur gjithçka. Në 24, Dinamo që vret kshu të sfidë, por pak nga pak, por vret dhe kampionatin. Moment të përëndësishëm pasi mund të ndryshoj dhe rjetën e sfidës. Qojmë Mide për balë Kotorit. Ka marrë vrull së të mësi Beratas, kapiteni. Dhe ka shënuar 2-1. Vangjel Mide ka shënuar kare hapur takimin. 1-2. Një hapë një Mide me këtë ekzekutim qojmë e ka dërguar Kotorit në kraun tjetër. E ka dërguar portierin në Elbasanas. Që nuk ka vendosur akoma jo sa për zëvendësimin e dytë. Kujtojmë në dispozicion ka portierin Rizvani, Mersini, Rakipi, Ferra, Likmeta dhe Gjuzeri. Ndërkohë qojmë këtu Bakaj. Ka quar sërish në dy e përsin e golave 3-1. Elis Bakaj është e 65 minut. Pasi ka dhënë 2 asiste kësaj radhe shënon vetë. Elis Bakaj. 65 minuta loj. Ka dhënë 2 topa, një për Kulin dhe një për Sozën. Kësa radhe shënon vetë. Shënë pra dhe një kysh momenti. Një top i gjatë i ardhur nga Kotori. Ka zënë befasit të tërë. Dhe Bakaj që nuk falë. 1-3 rezultati. Gjithësi të uta që ngul këmë shojmë të dalit të Miles. Në kraun e djatë. Që Bakaj këtu, ka dalë Vashaku, Bakaj ka shmangur, Elis Bakaj të tonë dhe këtë parabol, jashtë kuadratit kjo tentativ e Elis Bakaj, e 73 minut, e portierit Blendi Vashaku, dhe më pas tentativa e Bakaj